duke risjen në vëmendje se në muajin maj mjekët specialistë do të kenë pagën e re, e cila do të shkojë në 220.300 lek. Kryeministri Edi Rama përmes një statusi në rrjetin social Facebook tha të hënën se paga mesatare në vendin ton do të shkojë së shpejti 900 euro. Por kryeministrin kjo është një arritje historike për vendin ton, ndërsa thot se paga mesatare thuajse dyfishohet me këtë rritje. Kriu i qeverisë nënvizoi se kjo do të ndodhë vetëm falë rritjes së të ardhurave, për shkak të rritjes ekonomike që ka përfshirë vendin, sidomos vitin që lan pas, duke theksuar rekordin në eksporte e turizëm. Një tjetër arsye, sipas kryeministrit, është edhe forcimi i shtetit dhe uljes së korrupsionit në tatime e dogana. Këshilli i ministrave ka miratuar edhe një projekt ligj të ri dhe ka dërguar ato për miratim në kuvendin e Shqipërisë, për përcaktimin e pagave, trajtimeve të tjera financiare dhe përfitimeve të të punësuarve në institucionet e administratës publike, si dhe të pagës bazë minimale në shkallë vendi. Ky hap do të sjellë një strukturë të re të pagave, ndërsa me përfundimin e kësaj reforme të pagave, buxheti do të harxhojë jo më pak se 38 miliard lek deri në fund të vitit 2025.